U përmend vizita e kancelarit të Gjermanit. Dhe unë e krasoj shpesh me vizitin e Merkelit në gusht vitit 1919 dhe konferenca e saj me Tadiçin kur e tha qartë tri pikat në konferencë shtypje në asë kohë që Serbia do të mbyllë, gjitha strukturët paralele do të rriqet. Dhe më thonë ishte komunikimi atër ishte ma kategorik, ma i qarë dhe kishte në horizont një shpresë se do të ketë marveshje dhe flitej edhe në dokumente edhe në qarqe diplomatike flitej për një njoje të ndërsil të gjitha këto kanë ra dhe e thashe dhe ma herët në njërë banale dhe më thonë ka rëshit dialogu ka mbete ura dhe nuk është të një qështje e madhe normalizimi raporteve. Po me gjitha te, këto qështjet e vogla i dëmtojnë ato të mdajat? Po, por kur ti ke një kornis të madhe të cilën synën, dhe më thënë ti ndjek një cak, po kur ti si bashkim evropian, që jenë ndërmjes dhe ki për detyrë mi shty palit, thua uras hapet dhe ti si ndërmjes tash bash palit tret që e frenan zbatimin e marveshës për cilën ke marrë obligime në qershort vitit 2016 për ta realizu. Dhe më thonë, nëse e shikojmë njërën që shka e cë dialogu dhe si po e cë tani, qëllimi është vetëm të fitohet ko dhe kjo status ko i konvenon Serbis, neve na humë ko sepse na e vënon procesin e integrimit në sistemin ndërkëmtar, në organizatën ndërkëmtare. Dhe mbi gjitha nuk ka në horizont leti që flitet për marveshin e orit. Marveshe e orit nuk sjell normalizim. Është vetëm një halë gëdre një marveshit tjetër, një kompromisit tjetër. Prandaj këtu në e shë problemi. Ato krasimi që i bënd disa analisës e që kur nuk e kanë po marveshin Gjermanë në vitin 72, është lartë të qenit me marveshin Gjermanë në vitin 1972. Në në tjetër, mua kjo nisma Gjermanë-Franke, Franko-Gjermanë, më duke të mamë se në vitin 1977, Vedrini dhe Kinkeli, kër e kishin atë intervenimi për marveshin e me zbatu marveshin e arsimit, që ishte në fakt më shumë për të fitu kohë, për qelë mojtë kanolet diplomatike. Dhe parë në këtë perspektivë, unë nuk shëndër një levizje konkrete pa u mbyllë procesi elektoral shtetet të bashkuarët Amerikët. Në nënë tjetër, neve që gati jemi në fushat elektorale. Dhe unë mendoj që barët dhe tjetë e qeveri sashme, kjo qeveri nuk do të bëjnë dërri marveshje, nuk do të ecë më tutje në këtë drejtim. Në nënë tjetër, unë e di që ura nuk do të shkaktoj për plasi, por do të aketë një afat, thot, një vjetë, dy, tri dhe këtu. Por nëse nuk në optikën time, nëse nuk hapët ura deri në vitin arshëm, pranverin e vitit arshëm, atër unë mendoj që kemi të flasim diçka tjetër që me 18 qershor 1999 në marveshin e Helsingit, atër kër është diskutu për qështjën e veriut, për qështjën e sektorit të dveçantë rus, atër është një marveshje të cilën ne nuk e dim. A ludoni që mund tjetë për shkëputjen e asaj pjesë? Jo, mund të mos jetë shkëputje, por mund tjetë një loj, si thua është një farë, loj marveshje gentlemeni që serbët ja këtu janë stacionu, këtu do të mbesin, dhe më thonë dhe pastaj e kanë dërtu në racionin. Pas kush s'po thotë që ata s'do të mbesin? Po ndëgjani, ju e vreni edhe një loj nervozit bashkimit të Europian, kur në kanë shqitë pralla për 25 vite që matonë urës, vështë që së në kanë thonë që ka bënë babërthamore, është rëzikë. Dhe në momentin kur po shpërbënë bandat e Radojqicit, delë që pëska qenë nga njështër. Dhe ta shë është halë, kur serbet vrapojnë mi morë pasaportat e Kosovës, për të shtetësis Kosovës në kuptimi për liberalizim, bashkimi evropian në dzitan për ta njovë pasaportën e strukturë paralele ku Graçanica, Prishtina, Shtërpsa, shkruun që është teritor i Republikës Serbe. Unë, me këtë qasje, nuk prezë dhe, po të isha në qeveri, unë do i thoja, pa e tërhek këtë vendim, më tutjet nuk kem që ka të negociumë, sepse nuk ka asë kun në botë që dy shtete japin pasaporta paralele të kundrëta për një teritor. Zëti Ukaj, në fakt, e përmeni një gjërë shumë interesantë, Zëti Ukshini, që tha, në base mund të ketë një marveshje tjetër për pjesën veriore, pra ndaj nuk është se po ngutën që të hapët ajo, pozicionimi i sërbëve në atë pjesë, a i është me shumit sërbë ajo pjesë, është natyrshme, por me gjithate të gjitha retorika dheri tani kanë qenë për integritetin teritorial të Kosovës që është tani.
Shiqo, Zoti Burns ishte në rajon, edhe nuk ka shkuar asisht në Bosnjë, si pikë e parë. Ruetja e unitetit shtetit dhe do të thotë mos ndarja e shtetit, do të thotë është e pikësynim edhe i strategjisë së këtyre komponentëve të sigurisë, sepse do të prodhoi një reaksion zinxhiror. Që nga Bosnia, Kosova, do të thotë nëse do të ketë një ndarje eventuale, nëse Zoti Jugshini aludon në një ndarje territoriale ose shkëmbim territorial, ja, është nëse ta. Vetëm ta çarçoj. Ta përfundoj. Jo, ta çarçoj se ke ka problemin ngatruar. Nuk thash ndarje të Kosovës. Ndarja e mbrëmshme se edhe Bosnia e Hercegovina është unike nga ja, po nga mbrenda është ndarë. Ndarje të mbrëmshme nga gjithë faktorët ndërkombëtar që një lloj bosnjëzimi të Kosovës nuk do të ndodhë kurrë.